Këngëtarja e njohur e muzikës shqiptare, Beatrix Ramosaj ka qenë në qendër të medjave rose disa herë për jetën e saj romantike, që pas daljes nga shtëpia më e famshme, ku pati një romans me Donald Veshajn, emri I saj plagohet dita ditës, gjithnjëherë më shumë. Por së fundmi, në llogarinë e saj në Instagram, ajo ka publikuar një mesazh që këngëtarja I ka dërguar yllit të muzikës Brian Adams. Këngëtarja ka kënduar një këngë të Brian dhe I ka bërë tag në story në Instagram. Ka qenë kë I fundit që I ka bërë like. Ndoshta, edhe mund të ketë kthyer një mesazh, por këngëtarja ka dashur të tregojë vetëm mesazhin e saj, ku ka treguar mirënjohje për artistin dhe se si ka ndikuar muzika e tij tek ajo. Për ta përmbyllur, ajo që na tërhoqi vëmendjen në mesazh ishte fjalia: "Shihemi në Florida."